Poezi, kushtuar në çmie pagarusha. Nga Rami Kamberi, mo ikon e këngës Shqipe. Odeon e tokës dhe i qielit. Këngën e Shqipeve që shenjë të rove me përjetësi. Sot rezaton si reze dielit me nurin e shenjtë, me jehonën e zërit e me çifteli. Ndër zemra të plisave, ndër male e maja të bjeshkëve krenare, imbet e jetës me sytë e bebzave, gur e dashuris dhe fisnikëris, reshtur në përpentagrame, me këngët si gërmat në abetare, si jehonat e zërit të bareshës, që na jehojnë në për zemrat e rinis. Odeon e tokës dhe e qielit. Dal nga shkullja të dheut, për të shenjtëruar në përjetësi. Sot, rrezaton si rreze diellit, me nurin e shenjtë, mbi tokën që Zoti e pagzoi Shqipërinë.